Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër e motra, të nderuar besimtare. Ne po jetojmë në këtë muaj të begative, në këtë muaj të bereqetit, në këtë muaj të mirësive e begative të shumta. Me izin e Zotit, gjatë këtyre minutave që kem në dispozicion, do të flasim për një temë nga shumë tema, shumë dobi që na sjell muaji Ramazanit, që është Ramazani na mëson durimin, Ramazani na mëson sabrin. Po ashtu i qëmë salavatet pejgamberit a.s. familjes e tij, shokëve të tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Në këtë muaj të bereqetit që është muaj prej shtyllave kryesore të Islamit, me izin e Zotit do t'i marrim disa ajete dhe disa hadithe, disa fjalë që na tregojnë vlerën që na mëson Ramazani pikërisht për durimin, për sabrin. Dhe ajeti më kryesor që na flet për këtë temë që ka një rëndësi të madhe, ku i madhi Zot në surën El-Bekare na thot ja eyyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Thot o ju besimtar, nëse japim një vështrim, Kur'anit e gjejmë se ekzistojnë dy lloj thirrjesh në Kur'an. Është thirrja që ju bën Zoti ja eyyuhan-nas, o ju njerëz, dhe po ashtu e kemi thirrjen speciale të veçantë për ata që i kanë besuar, po i besojnë Zotit, është o besimtar, ja eyyuhalladhina amanu. Dhe dietarët kanë thënë se kur vjen kjo thirrje gjithmonë në Kur'an, në fjalët pasuese ose është një urdhër ose është një ndalesë. Dhe i madhi Zot ndër shumë mësime e sugjerime e këshilla që na jep në Kur'an, na thot ista'inu bis-sabri was-salah. Ndihmoni njëri tjetrin me durim e namaz. Dhe përfundon kjo ajet duke thënë inna Allaha ma'as sabirin. Nëse japim edhe një vështrim edhe një analizë më të shumtë këtij ajetit që është një prej ajeteve që flet për durimin, për sabrin, e që sipas dietarëve fjala sabër, durim ka ardhur në Kur'an më së 90 vende. Dhe i madhi Zot para se të na thotë se ndihmoni tjetrin, këshilloni njëri tjetrin për namaz, për t'ju falë, për ta marrë një lidhje me të madhin Zot, na thotë këshilloni njëri tjetrin me durim. Sepse durimi është një cilësi, është një veprim që ju paraprin shumë veprimeve, shumë punëve tona në jetën e përditshme. Andaj në këtë muaj të begative të mëdha, kryesore për të bërë shumë gjëra të mira, është padyshim sabri, është padyshim durimi, sepse për të qëndruar pa ngrënë, për të qëndruar pa pi, për të qëndruar pa i bërë disa veprime që mund të bënim në jetën e përditshme, e joni është që duhet ta posedojmë një cilësi të jashtëzakonshme që është durimi. Nuk mjafton vetëm të themi duroni, por na mjafton kur të bëjmë durim. Dhe siç e ka thënë edhe një dietar se durimi ka vlerën më të madhe kur keq ka me bë tjetër për të zgjatur durimin për të marrë shpërblimet e Zotit. E pejgamberi alayhi salatu wassalam na thot me një thënie të tij: "Es-sabru nisful iman wa as-sawmu nisfu sabr." Ka thënë durimi është gjysa e imanit, gjysa e besimit, kurse agjërimi është gjysa e sabrit. Me këtë thënie që i përmban vetëm 4 fjalë, por që ka një vlerë të jashtëzakonshme, sepse për të marrë shpërblimet kulminante jo vetëm kur jemi të agjëruar, jo vetëm në Ramazan, por sabri na nevojitet për të vepruar, për të punuar gjitha ibadetet dhe gjitha punët tonë në jetën e përditshme. Andaj shumë e shumë njerëz të suksesshëm në jetë, shumë e shumë njerëz që synojnë të arrijnë kënaqësinë e Zotit, synojnë të përfundojnë me seriozitetin e sinqeritetin më të madh urdhrat që na ka obliguar i madhi Zot, na duhet që të posedojmë durim, posedojmë sabër. Vetëm me durim të madh e arrijmë gjëjen më kulminante në jetën tonë përditshme. Andaj gjithmonë duhet ta kemi një durim jashtëzakonisht të madh, sepse në Ramazan më së shumti na duhet durimi. Dhe jo rastisht e kem cilësu këtë temë, e kem emërtu këtë temë
Ramazani na mëson durimin. Ne e dim që Ramazani na mëson shumë gjëra tjera, na mëson shumë gjëra të rëndësishme, na mëson shumë gjëra që na nevojiten në jetë. Por, siç e dim edhe pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka thënë se nuk është e mjaftueshme në Ramazan të qëndrojmë vetëm pa hangër e pa pi. Nëse nuk ndalohemi prej disa gjunave të vogla edhe të mëdha që gjithmonë e ka thënë edhe një dietar një fjalë, la qalila bi takrar wa la kathira bi istighfar. Nuk është e vogël nëse përsëritet, por nuk është e madhe nëse bën istighfar për te. Edhe për të rajë istighfar, duhet posedojmë durim, duhet posedojmë sabër. Dhe si duket sipas gjithë dietarëve, krejt jeta e njeriu në këtë botë është që të durojmë. E muaji më i shejtë dhe më kulminant dhe më me vlerë prej 12 muajve që i Madhi Zoti ka bërë në tokë, në këtë jetë, është muaji Ramazanit që lëviz për çdo vit ka 12 ditë. Dhe shumë njerëz e kanë diskutuar pse lëviz Ramazani. Një prej arsyeve është që ta testojmë veten se sa kemi durim në gjitha ditët e vitit. Për ata e ka ditë urtësinë i Madhi Zot, sepse po ta kishte lënë Ramazanin në dimër normal, ishte kanë më lehtë dhe më shkurt për ta xhiruar. Po ta kishte lënë në verë, ka qenë një kohë jashtëzakonisht e gjatë për ta xhiruar, por që lëvizja e Ramazanit për ta xhiruar ne besimtarët musliman e ka vënë që ne vërtet ta testojmë veten tonë, siç e testojmë me veprime tjera të përditshme në gjitha ditët e vitit, ta testojmë edhe veten tonë po ashtu se si do ta jetonim, si do të vepronim, si do të punonim në ditët që i Madhi Zot vërtet i ka obliguar që ne të agjerojmë. Normal, dija në rregullat se kur të jemi agjerueshëm çka duhet veprojmë, çka duhet punojmë, por që i Madhi Zot neve ne ka obliguar që të pajisemi me një dukuri, me një cilësi jashtëzakonisht të madhe, që është durimi, që është sabri. Nëse normal me jetën tonë të përditshme që është kogja dinamike, kogja shpejtë dhe po na duhen të bëjmë shumë veprime, shumë punë jetën tonë të përditshme, neve na duhet gjithmonë dhe gjithë ata njerëz që mundohen të punojnë, e kanë një synim kryesor, që të arrijnë sukses në atë që punojnë. Dhe suksesi më i madh, shpërblimi më kulminant, arrihet për neve besimtarët, për ta përfituar, për ta marrë shpërblimin e agjerimit, për të marrë shpërblimin e veprave të mira tonë që i bëjmë në Ramazan, që është prej asaj që rrim pa hangër e pa pi, për hir të Madhit Zot, një ndër qëllimet është që të solidarizohemi me ata që s'kan, të provojmë me dëshirën më të madhe tonë duke mos na imponuar askush, se si është me qëndru pa hangër dhe pa pi. Tjetër, që punë Zotit që ne kalon neve me e bë, që të urdhën Zotit, neve po na teston se a mundemi me nejt prej mëngjesit deri në mbrëmje pa hangër dhe pa pi. Ne normal nuk mund ta bëjmë këtë pa vullnetin e Zotit. Por një e dim që i Madhi Zot meq na ka obligu për ta vepruar, është një diçka që ne mundemi me punu. Sepse është parim dhe ajet kuranor që i Madhi Zot askon nuk ka obligon për te mundësive të tij, nuk ka obligon më shumë se sa që mund ta më bart mbi supet e tij. Andaj neve na duhet dhe porosia e shkurt e këtyne fjalëve që ju them të gjithë juve vëllezër dhe motra, është që të keni sa më shumë durim, sa më shumë sabër, sepse në nevojitet sabri jo vetëm për të përmbyllë këtë muaj të Ramazanit, por edhe me anëtarët e familjes, edhe me shoqërinë, edhe me popullatën tonë, edhe me punët që bajmë, vetëm me sabër kulminant, vetëm me durim të madh arrihet ajo për të cilën i Madhi Zot neve do të na jep me kënaqësinë më të madhe, sepse ka thënë i Madhi Zot për ta përfunduar: Inna Allaha ma sabirin. Vërtet Allahu është me durimtarët. Nëse i bëjmë një analizë të në fjalëve të Zotit, në ajetin që e ceka në fillim që përfundimi i ajetit, nuk ka thënë durimtarët inna sabirin me Allah, nuk ka thënë durimtarët janë me Zotin, por ne ka konfirmuar një diçka që ka thënë inna Allaha ma sabirin. Vërtet Allahu është me durimtarët. Dhe kur të ne konfirmoni Madhi Zot neve, se Zoti është me durimtarët, është garancia më e madhe, është premtimi më i madh, andaj në përfundim ju them të gjithëve. Agjerim të pranuar inshallah të i Madhi Zot, dhe porosia që ju themi të gjithëve para se me bëj iftar, të themi o Zot, kaloj etja, u lagën damart,
dhe me izin e Zotit u arrit shpërblimi të madhit Zot. Zoti është shpërblef të gjithëve e paqet shpërblimin e tij për veprat e mira që i bëni, sepse qëllimi është që ti marrim shpërblimet e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ramadan, Ramadan.